E ishe sufler, thash, pastaj luajdi Podgolisenin dhe pastaj Josipin, shkoi në Zagreb në 47-ën, kur Shqipëria me Jugosllavinë qenë mirë, qëndroi një vit atje u prish në marrëdhëniet diplomatike midis Shqipërisë dhe Jugosllavisë dhe shkoi në Çeki. Dhe është nga aktorët e parë të shkolluar me shkollë të lartë, ai ishte me fillore. Po e pranuan që një Vladislav Veshek, që ishte ai si shefi i përgjithshëm, e pa dhe u çudit në mënyrën se si luan te kadriu, edhe i pasyrin, ore, ju keni një aktor të madh shqiptar, dhe Aleksandër Mojsiu, të cilin e kam njohur. Po i than këta, si shqiptar ishte me Lazar Filipi. Ti i tha, ke sy të bukur si të Aleksandri, do besh aktor i madh. Dhe vërtet, u bën një aktor shumë i madh. Si pas jush, natyrisht shumë e vështirë ta bësh pyetjen dhe të thuash cili mund tjetë roli, ai roli, ai kali betejës, pra ja, po, artist po të them ose do të thuash cili mund tjetë nështë apo gjeu, apo gjeu. Për mua, po besoj edhe për gjithë komunitetin e artistve, sot për fat keq nuk e kanë parë. Pa jo ishte një ngjarje historike, është Arturo Uin. Arturo Uin, po, që ka interpretuar... Po, tek, po i Brechtit, te i Brechtit. Edhe... Aty është Prokop Nima në Mosgaboj, po, janë Prokop Nima, po, një po, Shkëlqim Basha, luan rolin e Arturo Uin, po, ky e ka luajtu. Ka që piromani regjizor? Dëgjo, piromani, bravo. Dëgjo tash, unë kam qenë student në 71-shin. E beson, e kam parë. Her. Unë isha e pasionuar, sigurisht, edhe me ato hëndra dhe më da. Po dhe ndiqe me kritike, me shime, e kam parë 8 herë shfaqje. Po shfaqja që 3 orë e ca. 3 orë e ca për, e para shfaqje. Dhe ka qenë nga sukseset të jarë sa konshme të teatrit qiptar, dhe ku ka ardhë dhe shoqja e Brechtit Elen Weigel, që e ka parë, me të vërtet ka dhe fjala jo janë shkruar në gazeta tona me lavdrimet më të mëdha për shfaqje. Ky ishte, do më thëmë për e them në thonjza, një gjarpër në skenë, një njëri ka që zhdërbjellët, me ato nën tekset e hidhura që i kishte, me atë përvolim të jashtëzakonshëm të lojës, sa ishte pa mundur mos të rëmbeshe. Po çfarë pati me? Ja, po kemi të Arturo Uin, profesor, se energia në ndimojnë të. Po, Arturo Uin. Fantastik. Ja, duket kësh ai personaj, ai gjarpër që po përshkruani. Ai gjarpër që thamë ne, ati është, ka një globë dhe e përqafonë. Është ajo ndjesia për të pushtuar botën, si që ka përgjithë Hitleri, kupton. Edhe është me Remin, Ernesto Remin, që luan qërimi, edhe duhet të kapë, thotë të gjithë e përqafon. Pa e ka që një monologi e arzakonshëm, për qëfar të ndodhi? Rolin më të madhë të ti, që si kur ne ta kishim sot, dhe ta shikonim kadrioshin, me të vërtet do lënim mendjen e kokës. Pra, ai nuk është regjistruar. Edhe ai ishte me filmin e Viktor Gjikës, Gjerar Gramafoni në Berat. Dhe i thot Viktori, duhet ti i thot se do inqizohet. Do regjistrohet drama, po do xhirohet. Drama. Viktori thot ishte njëri fisnik, me gjithë se ishim në kulmin e regjistrime, luan atë Allahotarin, ai të Gjerar Gramafoni. Iki thot. Unë nista, vajta me dëshirë, tha, kur vetë e shikoj, tha, ati e ishin duke inqizuar, duke registruar shfaqje, tha. U preva, tha. Pa të, pa kadriun e ka registruar? Pa kadriun, është Shkëlqim Basha. Po dhe e luan mirë. Po ky, që është para, thelbi, është gjithçka, ky më ngodhe, se ky që është një diferencë shumë të madhe dhe me aktorët e tjetë. Po pa tjetër, po. Tha një fjale, dhe a ka që shumë pre, kur më ka thëmë pinim kafe, ikën lot, ma vodhëm, dhe Josif, tha, ma vodhëm, rolin. Për të ardhur keq. Pa ishte për të ardhur keq.